Të paktën 50.000 shqiptarë emigrojnë çdo vit. Shumë ikin përgjithmonë, disa kthehen sërish, por ndikimi i tyre ndihet në çdo hap. Dihet kur vinë me pushime, e shtojnë statistikat e turistëve. Verës ndryshon puna, vinë me pushime emigrantët, ka më shumë punë. Dihen kur dërgojnë kursimet për në atë dhe. Familjarët tonë që janë jashtë në kanë ndihmuar për këtë hapjen e biznesit. Si që shikon këtu shtëpijet janë të përgulluara prej njerëzve që kanë në emigrim. Gjithçka që e shihni në ndonjë shtëpi të restauruar apo ndonjë investim, gjithçka 100% jashtë. Or kontribut me ndikim gati etik është gjenerimi të ardhurave për brezin e tret që emigrantët kanë lënë këtu. Si Ismail Çaka, që sot jeton nga emigracioni. Shpopullimi, të shtunë, ora 22 në Euronews Albania.